Shikues të alert, mirëmbroma, përshëndetje nga ekrani i News 24. Agonia e turizmit e kemi titulluar temën e sotme të këtij programi për shkak të situatës që i është krijuar këtij sektori mjaft të rëndësishëm, një ndër dy sektorët mjaft të rëndësishëm për zhvillimin e Shqipërisë, për të ardhurat ekonomike që i sjell dhe për numrin e të punësuarve. Krahas bujqësisë në Shqipëri është edhe turizmi dhe jo pa qëllim e quajtëm Agonia e turizmit për shkak të gjithë atyre që i ndodhen nga situata e pandemisë. Ne sot kemi qindra mira, dhoma hotelesh në gjithë bregdetin e Shqipërisë, i cili sapo është hapur në fakt që nga data 1 qershor dhe që janë bosh. Nuk është vetëm bregdeti, është e gjithë Shqipëria në situatë të tillë, ndërkohë janë 10 operator turistik si agjenci turistike, apo njerëz që punojnë për to, të cilët janë në një agoni, sepse aktualisht punë nuk ka, situata është shumë e paqartë, me gjithë një dëshirë të zotit Klosi dhe një vendim qeveris pra Ministrit të Turizmit për ta shtyrë sezonin turistik deri me 15 nëntor, nuk dim nëse do të ketë efekt apo jo. Ndjekim një insert dhe kthehemi me të ftuarit në studio dhe 2 lidhje që do t'i kemi në Skype. Pandemia globale vijon të reflektojë probleme të mëdha në disa sektorë të ekonomisë në Shqipëri, por ai që po vuan më shumë këtë situatë është sektori i turizmit, i cili u godit në një periudhë të shkurtër kohore nga dy fatkeqësi natyrore, tërmeti dhe koronavirusi. Covid-19 ka sjell frikë dhe pasiguri tek qytetarët dhe bizneset. Për plazhin nuk më shkon mendja të thënë vërtetën, sepse më përpara dua të punoj, që të kap këto që kemi humbur. Me pension nuk bëhet tashmë. Plazh kam frikë me shku. Po, s'ka se si të rrim pa plazhin e gjithë ky det është e pamundur. S'është erezia. Po, si s'do bëjmë? Vendin ton, ku ka më mirë. Ku do t'i bëjmë pushimet të na zërë koronavirusi? Do bëjmë patjetër. Ku keni menduar t'i bëni? Ne në dhërmije bëjmë pare. E që me i ba pushimet zemër? Ka pare? Po, jo, ma që. Do bëjmë, po duke zbatuar dhe rregullat. Jemi të kujdesshëm për distancën, për higjienën. Operatori turistik në Shqipëri Besnik Vathi deklaron se masat e vendosura do të çojnë në rritje të çmimeve dhe se në këto kushte duhet një ndihmë e posaçme nga qeveria, pasi në të kundërt pasojat për këtë sektor do të jenë të parikuperueshme. Në kushtet e sotme, kur ne themi që në restorant të jenë më pak klientë, sepse do ketë distancim fizik. Në kushtet kur ne themi që në hotele, shezlonet, në plazhe, në bare, duhet të ketë më shumë punonjës që të bëjnë shërbimet, kur hotele duhet të kenë edhe maska, mbrojtëse, dezinfektant. Nëse shpenzimet rriten, nëse çdo gjë rritet, është e pamundur që çmimet të ulen. Pushimet i përkasin industrisë së argëtimit që në kushte jo normale janë të parët që i vehen kryq. Dhe s'mund të flitet më për treg turizmi në këtë fushë. Edhe eksperti i turizmit Zak Topuzi ka deklaruar se situata është alarmante, pasi kjo industri është në kolaps dhe duhet në mënyrë urgjente të merren masa për ta shpëtuar. Teksa vijon vizitat në vendet bregdetare, Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi ka njoftuar shtyrjen e sezonit deri në datën 15 nëntor për të mundësuar bizneseve të rikuperojnë kohën e humbur nga pandemia Covid-19. Në bazë të rregullave të reja, të gjitha restorantet dhe hotelet do të duhet që të aplikojnë nga 1 qershori në Albania për të marrë licencë. Ministri paralajmëroi se nëse do konstatohet shkelje e protokollit shëndetësor, do të ketë gjobë dhe pezullim të licencës. Nuk ka vend tjetër që i ka hapur kufin toksor. Ne, edhe kjo vetëm për turizmin, edhe për të mbështetur biznesin e hotelierëve dhe të menaxhimit hotelet, nga data 1 qershor. Do të hapet në sistemin e Albanias online aplikimet për hotelet dhe to struktura që përfitojnë marrjen e këtij shërbimi. Ai që duhet të aplikojë, duhet të plotësojë 3 kushte të thjeshta. E para dëshmoj që Poseidon një hotel në zonën ku kërkon të aplikoj. E dyta të garantoj dhe të bëjë një vetë deklarim që do të garantoj njohjen e gjitha problematikave të situatës së higjienës, ku do të sjellë dhe një foto të plazhit që kërkon, pra me kodin përkatës. Aplikimi është një aplikim fare i thjeshtë, i cili për 2 ditë do të vlerësohet nga Komisioni Vlerësues i ndërtuar nga Ministria e Turizmit dhe Ministria e Shëndetësisë
për këto aspekte në konsultim me bashkinë. Klosi bëri gjithashtu me dije se raporti për hapësirën e plazhit do të jetë 80% publik dhe 20% privat, ndërsa prioritet për të marrë stacion plazhi do të kenë hotelet dhe restorantet. Dhe për të biseduar për gjithë këtë situatë, unë kam të ftuar në studio sonte zotin Zak Topuzi, është kryetar i sektorit të akomodimit në shoqatën shqiptare të turizmit. Mirë se erdhët zoti Topuzi. Mirë se vjeta. Dhe zotin Recep Kasmi është kryetar i shoqatës shqiptare të tur operatoreve dhe agjencive turistike. Mirë se erdhët zoti Kasmi. Faleminderit që pranuat të ishit pjesë e Alert. Unë doja ta nisja në fakt bisedën. Pyetjet janë thuajse të njëjta për të dy, sepse ju vini nga i njëjti sektor dhe problemet janë të njëjta, por doja ta nisja bisedën me dy deklarata 2 ditëve të fundit të ministrit të turizmit, në fakt, zotit Blendi Klosi. Në Berat, ka qenë me datën 1 qershor, mos gaboj, dhe flet për lehtësitë fiskale për hotelet, që janë të certifikuar me 6% në akomodim, dhe në Durrës flet për aplikimin në Albania për plazhe private. Pastaj do kthehemi tek situata e Covid, në fakt ajo çfarë ka shkaktuar. Çdo të thotë hotelet të certifikuara dhe ky subvencioni 6%, a mund të jetë një premtim që mbahet? Po nis me ju dhe pastaj zoti Kasmi. Jo, bëhet fjalë për një proces i cili ka vite që ka filluar lidhur me klasifikimin e hoteleve me yje. Tani është ndarë me 2 procese, klasifikim, pasaj certifikim. Kjo presupozon që ti do përcaktosh se në çfarë kategorie hyn, pra hotel, motel, bujtin, dhe pasaj do plotësosh standardet për të kategorizuar me yje. Është një proces i vonuar që në fakt pothuajse të gjithë Europa edhe Kosova 10 vjeç edhe ka përfunduar si proces. Ndoshta është i domosdoshëm dhe duhet shpejtuar, domethënë sa më shpejt. Është koha e duhur kjo aktuale në këtë situatë ku jemi? Ky nuk është ndonjë problem sepse ti vetëm do prezantosh pra në çfarë kategori, sa i zoti je, çfarë aktiviteti kërkon të bësh, dhe nuk është se ka ndonjë problem të madh. Kjo lidhet dhe me pra në rast se ti nuk hyn në këtë sistem, ti nuk përfiton dot 6% që është ulur për hotelin. Dhe është një masë paraprake për të filluar procesin e standardizimit. Sot, ky proces është i domosdoshëm pasi Shqipëria ka hyrë në paketat rajonale, botërore dhe kur ti shet një paket, është absurde të mos dish se çfarë kategorie dhe çfarë me sa yje është hoteli, sepse në bazë asaj përcaktohen edhe shërbimet që ti duhet bësh. Në një moment që ti nuk i ke të afishuar këto dhe nuk i ke këtë certifikim, atëherë mund të abuzosh, pra dhe mbrojtja e konsumatorit është elementi bazë që kërkon këtë lloj specifike sot. Dhe ndërkohë që Shqipëria përfshihet në paketat rajonale, kur shitet, nuk mund një klient që fillon për shembull nga Kroacia, Malzi, Shqipëri, Greqi, duhet di se ku do kaloj netët. Pra në Shqipëri me sa yje kam bërë një paket me 4 yje, atëherë dua këtë lloj standardi prej fillimit deri në fund. Domethënë është një proces që është i vonuar, po të paktën mirë është të bëhet. Ja, ideja ishte vetëm në këtë situatë, më sjell ngërçe ose në vend se të merrem me një ndihmë tjetër ndaj sektorit tuaj. Është thjesht çështje aplikimi dhe plotësim formularësh, nuk ka ndonjë lloj dokumentacion, nuk ka ndonjë impenjim shumë specifik. Zoti Kasmi, ju më tha që keni qenë në takimin e zotit Klosi në Durrës në fakt. Dhe doja ta nisja me çështjen e aplikimit të Albanias parë, sepse ju vjet nëse keni pas, zëm shembull, para hotelit tuaj një plazh për cilin keni paguar kundrejt, ju do riaplikoni si vjet? Dhe çfarë janë këto aplikime online, për çfarë dhe kujt i shërben? Ose ai shërben vërtet sektorit turizmit apo jo? Në këtë periudhë flasim gjithmonë. Aplikimi online apo direkt në zyrat e shtetit për mua nuk përbën në një as pengesë edhe as risi. Është një proces, si thua, më i lehtë, më i thjeshtuar, por ka rëndësi më pas se si do të organizohen, se si do të kontrollohen plazhet, se si do të plotësojnë kriteret. Pra, mendoj që forma e parë se kush do marri dhe si do ta marri, si do ta përfitojë këtë sipërfaqe, për mendimin tim nuk përbën rëndësi. E rëndësishme është se strukturat e shtetit a janë të angazhuara dhe apo krijohen apo organizohen që
meqense si vjetë kemi të bëjmë me kushte jo të zakonshme të bërjes pushimeve, normalisht edhe strukturat e shtetit duhet përgatiten, duhet kenë kapacitetet, duhet trajnojnë njerëzit, t'i pajisin me mjete, sepse plazhi nuk shëtitet me biciklet, kështu që masat që do marrë shteti për t'i kontrolluar, për t'i organizuar, për të krijuar një standard, janë më të rëndësishme se sa faza e parë e aplikimit. Elektronika është një risi që neve po na e thjeshton për ditë tjetër ose procedurë. Po patjetër, po kishte herë aplikimin, pastaj nëse e shqyrton komisioni, nëse miraton do të bëjë pagesën sipas vendimit tarifave të vendimit Këshillit Bashkiak, sipas bashkive respektive. Pastaj do vinin diçka e tillë ishte që do vinin në ta verifikonin terren. Ky proces është thjesht një mënyrë për idenë e ministrisë është më transparente për fazën e parë, sepse pastaj ti përfundimisht do përfundosh ke bashkia dhe ke komuna, e cila do bëj gjithë dokumentacionin, do bëj pagesat, aty do bësh pagesat. Thjesht ti je në gjendje të shikosh se kush po tenton ta marrë plazhin para teje, në rast se ti, ideja është që si vjet meqense kushtet janë më specifike, të ketë më pak plazhe domethënë të dhëna, të dedikuara dhe më shumë plazhe publike. Po, por atëherë të kthehemi tek atje ku ju dhem më shumë ju. Pyetja vlen për të dy në të gjitha rastet mund të ndërhyni. Si është situata e turizmit sot? Pas 3 muajsh bllokim total dhe që nëse është liruar ose hapur sezoni turistik, janë bllokuar lëvizjet. Si është sot në të gjithë vendin? Po e nis me ju atëherë. Po, akoma turizëm nuk kemi. Kemi përgatitje për të bërë turizëm. Lajmet mira janë hapja e kufive, por duhet të jenë të hapen kudo. Njerëzit janë disi të shokuar nga kjo periudhë, edhe pse janë hapur kufit ose është krijuar mundësia që të pushohet në hotele, nuk ka në rezonancë kushtet se çfarë, lëvizje. Por gjithsesi nuk mund bëhet fjalë për turizëm akoma, bëhet fjalë për përgatitje edhe për krijim kushtesh. Dhe humbjet sa kanë qenë deri tani, nëse ka një mesatare diku të gjithë sektorit turizmit, një përllëri? Është aritmetikë thjesht, sepse ne jemi në mes të vitit. Normalisht ose themi që në një vit turizmi ka dhënë shtetit 2.5 miliard euro, do thotë që gjysma vitit ka kaluar. Plus minus nuk ka llogarit të sakt, por plus minus mbi të gjitha ne nuk mund flasim për me të vërtet për një humbje, sepse varet edhe se si do vazhdoj ajo që ka ngelur, ajo pjesë e vitit që ka ngelur, në drejtim të dinamikës si do ketë zhvillimi i turizmit. Ne jemi mësuar që të kemi plazhe të plot korrik gusht. Me këto masa kufizuese, me këtë çorientim të masës, asnjë nuk është një të përcaktoj se sa do të mbushen plazhet, edhe nëse do të jetë kërkesa, prap nuk është kapaciteti, sepse nuk lejohet. Kështu që me këto kufizime është çike vështirë që të parashikohet, por unë kam dëshirë të jem optimist, megjithatë unë them që si vjet mbase mund të realizohet jo më shumë se 40% e volumit të vitit që kaloi. Po, zoti Topuzi, masat, pra protokollet që duhet ndjekin operatorët turistik. Ne po flasim vetëm zonën e plazheve, po në gjithë Shqipërinë, sepse kemi qindra mijëra që shkojnë në zonat malore, në gjithë vendin. A do t'i dëmtojnë bizneset këtë vit? Sepse do kenë më pak njerëz në restorant, tavolina me maksimumi 4 veta, me distanca më të larta, apo nëse flitet për plazhet, shenzlong apo çadrat në distanca më të mëdha që automatikisht bie numri i atyre që i vizitojnë. Sigurisht që si vjet për të mbështetur edhe ato që tha Rexhepi, Shqipëria është në një kolaps total, se u bë 3 muaj që është mbyllur, psoi edhe një shok nga tërmeti, dhe në fakt industria më e goditur ishte industria e turizmit dhe udhëtimeve. Për të mos thënë që kjo është dhe industria më e goditur në botë dhe alarmi kryesor i gjithë botës është për të mbështetur këtë industri e cila është shumë, domethënë shumë e thyeshme, siguron një përqindje shumë të madhe të të ardhurave dhe të punësimit, dhe kjo e bën që domethënë të jenë shumë të vëmendshëm kaq kësaj situate. Pra jemi në një situatë që nuk është çështje Shqipërie, por është çështje e gjithë botës,
që nuk kanë përcaktuar se çfarë do ndodhi. Çdo vend i botës po aplikon, po themi, masa kufizuese apo lehtësuese për fqinjit e tij. Nuk dihet se çfarë do ndodhi me lëvizjet nga kontinenti në kontinent, por një gjë dihet që është e sigurt që rekomandimet janë sa më pak lëvizje me avion dhe vetë sondazhet kanë arritur në konkluzionin që lëvizje me makina, me mjetet e tyre janë më të aplikueshme. Dhe kjo do ta bëjë që ky vit ky vit i cili është pothuajse mendohet të jetë një turizëm 3 mujor, sepse nuk dihet çfarë do ndodhi në shtator, deri në fund shtatorit. Në fakt, qeveria ju ka ndihmuar, sepse ju ka shtyrë sezonin turistik zyrtarisht deri më 15 nëntor. Po problemi është se varet nga klima, turizmi varet nga klima, varet nga koha e njerëzve, optimizmi, nga xhepi, e kupton, pra kanë dalë nga një pandemi e gjatë, nga një situatë ku nuk din se çfarë do ndodhi në vjesht apo në dimër, mund të rikthehet prapë. Njerëzit kanë humbur kursimet, kanë humbur bizneset. Raportet sipas statistikave janë mbi 30% e agjensive turistike kanë falimentuar tashmë. 30 deri në 35% e linjave ajrore kanë falimentuar. Të gjitha këto kanë krijuar një problem madhor zinxhirit paketës dhe asnjë nuk e di se çfarë do ndodhi me një paketë që e ka shitur dhe kostot që do ketë kjo, pasi një pjesë e njerëzve nuk pranojnë, domethënë që ta përdorin këtë paketë për një periudhë tjetër, po je detyruar t'ia kthesh, dhe kjo nuk bëhet fjalë për Shqipërinë. Bëhet fjalë për paketat lidhura me operatorë të tjerë, të cilët domethënë kanë gjykata të forta dhe mund të çojnë edhe në penalitete të rënda. Do ta pyes zotin Kasmin fakt edhe për situatën e tur operatorëve, të agjensive turistike. E para, sigurisht e tha që janë drejt falimentimit ose një pjesë kanë falimentuar, po a janë vërtet në vështirësi sot dhe a kanë rinisur apo janë reaktivizuar prenotimet? Zotin Klosi, në fakt, të cilin unë e kisha ftuar në këtë emision dhe nuk pranoi të ishte pjesë, nuk mor asnjë përgjigje, as refuzuese, as pohuese. E dëgjova në mbrëmje një dalje që kanë filluar turistë që pritet të vinë brenda 2 javash nga vendet e lindjes, Hungaria, në mos gaboj, diçka e tillë. Situata e agjensive turistike dhe tur operatorëve, duke pas parasysh që ato ndahen në disa kategori, kemi agjensi turistike që merren vetëm me bileta, qoftë avioni, qoftë bileta udhtimi, ato janë praktikisht janë akoma pa filluar punë. Kemi tur operator incoming që sjellin të huaj në Shqipëri, si për plazh, ashtu edhe për ture kulturore apo për turizëm të interesit veçantë, po. Kemi dhe tur operator outgoing. Po ta marrësh në thelb, të gjithë janë të papunë, të gjithë janë të dëmtuar dhe akoma askush nuk ka filluar punë, por sektor të ndryshëm janë me pikpyetje të mëdha nëse do fillojnë punë si vjet apo jo. Dhe ne jemi pranë sezonit turistik të plazhit dhe të gjithë flasim për plazhin, edhe patjetër që duhet folur edhe duhet angazhohen gjithë, por po të marrim të studiojmë me shtresa llojet e bizneseve turistike, ato kanë situata të ndryshme dhe kanë nevoja të ndryshme. Edhe puna për ata nuk është se u hapën kufit dhe filloi puna për gjithë. Sektori i incoming për turet kulturore mbaron, pjesa e parë e sezonit mbaron në fund të qershorit. Sepse në muajt korrik dhe gusht, nga që është nxehtë, ato nuk para ky vit u iku. Jo, pjesa e parë e vitit. Dhe fillon prapë në fund të gushtit, domethënë javën e fundit të gushtit, dhe vazhdon zakonisht deri në mes të nëndorit ose ndoshta edhe deri në fund nëndorit. Kjo pjesë pritet nga ne me optimizëm që të krijohet mundësia që të punojmë, por varet shumë reagimi, pra pjesa periudha e turizmit plazhit është në një farë mënyrë një test që në qoftë se funksionon, edhe në qoftë se tregu maturohet me kufizimet apo duke i lehtësuar për ditë më shumë kufizimet, atëherë ne shpresojmë që shtator, tetor, nëntor, kjo pjesë e tur operatorëve edhe një pjesë e mirë e të huajve që vinë në Shqipëri dhe sjellin edhe ato
valutën e tyre, mund të funksionojë. Nëse gjithmonë nuk ka probleme me situatën. Megjithatë, ne kemi gjithë nevojë për plazh në fakt, për te nevojave tuaja për të fituar para nga plazhi, por ka dhe njerëz dhe gjithë ne në fakt kemi nevojë për vitaminë C. Është një medikament i sjellë në Shqipëri nga kompania Intermed, e cila forcon imunitetin dhe spraps viruset. Rekomandohet gjatë gjithë vitit, por veçanërisht në pranverë, duke ndërmuar alergjitë stinore, pra duke i luftuar ato, por këshillohet dhe për gjithë familjen. Gjendet në çdo farmaci dhe merret pa recetë. Është vitaminë C me zink D3+. Shkojmë në publicitet dhe kthehemi pas pak me dy të ftuarit që kemi në Skype. Jemi kthyer në studio dhe siç e anonçova në fund të pjesës parë, unë kam dy persona në Skype. Është Klesta Xhaferi, administratore e Prestige Resort në Golem, dhe zotin Gjelosh Prendi është sipërmarrës në fushën e hotelerisë në Dhërmi. Mirë se erdhët në Skype në Alert. Faleminderit. Uroj që humbjet deri tanishme të kenë qenë sa më minimale për ju, por edhe ajo çfarë prisni për verën të jetë më e mira. Për ju dhe gjithë operatorët turistik në Shqipëri në fakt. Zonja Xhaferi, po e nis me ju dhe pastaj do shkoj në Dhërmi tek zoti Gjeloshin, zoti Prendi. Çfarë kishit planifikuar paktën resorti juaj me rezervime për këta 3 muaj dhe sa kanë qenë nëse ka pasur rezervime, anullimet dhe çfarë prisni për verën? Ose edhe çfarë prisni, por çfarë keni pritur, anullime, kontratash e tjera, rezervimesh? Aktualisht jemi në fazën para përgatitje të sezonit, nuk mund ta quaj akoma një nisje të mirëfillt të sezonit turistik. Pritshmëritë ende nuk i kemi as ne të qarta, sepse nuk e dim se si do shkoj më tej. Shumicën e rezervimeve që kishim për këtë vit i kemi pjesërisht të kanceluara me tur operatorët e huaj që ne bashkëpunojmë. Kemi një cancelim të datave dhe një shtyrje pa një afat kohor sekur, sepse nuk varet më nga ne apo nga ta, por nga politikat dhe nga kodet e tyre për çdo shtet të caktuar. Sigurisht që nuk mund të flasim tani për humbjet, pasi jemi akoma duke pritur që të rimëkëmbemi diçka nga ajo e vitit kaluar, nuk ka një krahasim, pasi nuk duam që t'i japim vetes një rezultat negativ apo një vlerë negative, por që jemi optimist për ato çfarë do vi, çfarë na presin, korikun, ngushtin, ku janë 2 muaj që pa diskutim ka njerëz, ka turista, dhe shpresoj që edhe kjo situatë të jetë pak më e lehtë. A mund të kemi një shifër të përllogaritur sa ka qenë humbja juaj deri tani nga anullimi i kontratave, nga kancelimi? Qofse nuk përbën sekret. 20% më pak, patjetër se viti i shkuar. Po në raport me stafin tuaj, si ka qenë mbështetja nga shteti, çështja e pagës luftës, a është dhënë, s'është dhënë, për sa muaj është dhënë, sepse stafet tuaja ndoshta tani nisin punë ose tani kanë nisur. Deri tani ndoshta janë paguar qoftë nga ju, nga shteti, nuk e di, mund të ma thoni ju. Patjetër që kemi marrë edhe suportin e qeverisë, i struktura komoduese, të cilat ishin një ndër më të prekurat nga kjo situatë. Kemi marrë subvencionin e shtetit, pagën e luftës për të gjithë punëtorët që ne kemi, dhe në këtë pikë jemi mirë. Qëndroni aty, unë do shkoj tek zoti Prendi, si është situata sot në Dhërmi? Ka lëvizje, ka njerëz, ka rezervime? Situata aktuale në Dhërmi është në përfundimin e përgatitjes së sezonit. Ka përfunduar përgatitja në shumicën e hotelerive që të shohim, konkretisht në transportin tim, por edhe në kolektin që shoh, ka përfunduar si përgatitje.
Sigurisht që situata e pandemisë si na gjeti, si në gjithë planetin jo vetëm ne, na gjeti ndoshta pa përgatitur për një situatë të tillë, por për të mos u bërë pesimist, shpresojmë që do të rikuperohemi me kalimin e kohës. Sigurisht muaji qershor për pjesën e ndërmjetut ka qenë drastik realisht, sepse ne kemi pasur një rezervim 2 javor me turistë anglez, të cilin e kishim të përvitshëm. Njëkohësisht edhe një javë që ata vinin në shtator, ku kishte një kapacitet 100% të gjithë hoteleve, apo njësive tjera akomoduese që ka ndërmju. Kjo normalisht, automatikisht përkthehet në një humbje jo të vogël financiare për ne, ndoshta edhe për shtetin sigurisht, sepse ai do të taksat për në për një fatura që keni rezervime për muajt të ardhshëm? Tani kanë filluar, po bën rezervime të reja, është biles ka një trend që të krijon idenë se ka një perspektivë se mos u zgjen dhomat, ndoshta që nuk pronontohet për jashtë, por gjithsesi akoma kjo vlen për të parë momentin e mëvonshëm, sepse mund ta kesh rezervuar, po të shohim a do vazhdojnë të qëndrojnë ato rezervime. Atëherë, me qenë se ka një ngut për rezervimet, pyetja është e njëjtë për ju, zoti Prendi, dhe për zonjën Xhaferi. A ka një tentativë, sigurisht jo ju, ose edhe ju, nuk e di, për të ruajtur çmimet e viteve të kaluara, për të pasur ndonjë ofertë me ulje, nuk po aludoj për abuzime me çmimet. Për të dy është e njëjta pyetje. Sigurisht ne kemi bërë të pamundur që çmimet e vitit të kaluar absolutisht të mos lëvizën, përkundazi në raste të veçanta ose kur kemi të bëjmë me grupe të paktën të bëjmë mundësinë e uljes së tyre, pavarësisht të mos havëm tjetër që shpenzimet për shkak të protokolleve që janë krijuar tashmë janë shumë më të mëdha. Po do ishte pyetja në vazhdim. Ju zonja Xhaferi? Pa diskutim që përveç se kemi mbajtur çmimet, kemi bërë dhe paketa të cilat kanë një zbritje të majme, duke u munduar të përcisim sa më shumë dhe të jemi brenda xhepit tashmë të pushuesve shqiptar. Të xhepit të rënuar në fakt, sepse situata ekonomike në qindra mira punojës të sektorit turizmit është jo e mirë. E shumë njerëzve të tjerë, dikush ka humbur punën, dikush është mbajtur vetëm me atë rrogën 260.000 lekë të vjetra, dikush me një pagë lufte, kështu që në tërësi është ekonomia jo e mirë. Dhe sektori turizmit është i shtanë dhe parafolit që sektori turizmit është një ndër sektorët më të goditur realisht. Në fakt, mendoj që është më i goditur, se bujësia pati ato përpëlitjet e veta, po gjithsesi e merr veten shpejt se konsum ka pasur ose eksport. Kurse ju mendoj që jeni akoma në agoni, për mendimin tim. E para ne akoma nuk ditim saktë se si do funksionojnë këto, sepse nuk është kaq e thjeshtë të shkosh tjetrit në tavolinë me maska, se me doreza është normale, se me doreza është vënë përpara, por të shkosh me maska në tavolinë, ndoshta mbajtja e distancave, problemi që do dalin me klientët në një makinë, po themi shokësh kanë ardhur 3 apo 4 miq bashkë, protokolli nuk e lejon që ata të qëndrojnë një tavolinë dhe kjo nuk dohet kaq e thjeshtë. Dhe uroj mos t'jeni edhe subjekte gjobash nga kontrollet e inspektoriateve. Dhe pyetja e dytë sërish, po? Ne do kërkonim faktikisht nga Ministria përkatëse e Turizmit, po nga pushteti vendor apo të gjitha strukturat që janë kontrolluese, le të themi, që të ishin edhe mbështetësit tonë. Pra, ndoshta në raste të veçanta mos ishin kaq drastike, ndoshta edhe këshillimi në një rast të veçantë ishte më i pranueshëm. Unë pikërisht do i pyesja nëse jeni të qartë me protokollet që duhet të ndiqni, pra ju dhe zonjën Xhaferi, dhe sa do të ndikojnë, mendoni do të ndikojnë protokollet që do të ndiqen me detyrim patjetër, sepse do keni më pak çadra, më pak tavolina në restorant, sepse e njëjta hapësirë është por do ketë distancën me më pak njerëz. Dhe pyetja është pra për të dy, jeni të qartë për protokollet që duhet ndiqni dhe a do t'ju dëmtojnë financiarisht? Ne jemi të qartë, sepse jemi të falë, mos të ndërprova fjalën. Jemi të qartë për protokollet dhe jemi të detyruar për t'i zbatuar, sepse nuk është se këto protokolle i ka vetëm Shqipëria, këto protokolle janë në mbar botën, janë përcaktuar nga organizata botërore shëndetësisë para shumë,
Pra jemi të detyruar të zbatojmë aq më tepër për të ruajtur jetën tonë dhe jetën e stafeve tona, jetën e njerëzve që vinë. Pra nuk është fitimi mbi gjithçka, është jeta e njerëzve mbi të gjitha. Ajo është më e rëndësishme sot. Sigurisht që ne nuk pretendohet si jetë, mendoj unë, për fitime. Ne pretendojmë të mbijetojmë që të mos bie performanca e shërbimit, ajo që ne kemi krijuar gjithë këto vite, e cila kishte më anish fillim realisht. Stafet tona të mos ndihen të demoralizuara që po çfarë ndodhi ku ngelem si tash, po ato të mos e rëndoj në kurrizin e tyre kjo, po ata të vazhdojnë punën normale me ato vështirësi që ata do kenë, sepse në temperatura 35 deri në 40 gradë sigurisht me maskë nuk është kaq të thjeshtë të shërbej. Të paktën ata të mos ndjen në pjesën e pagave apo. Kështu që shpresoj që gjërat do të bëhen më mirë, duke pretenduar edhe duke e ditur që në kurrizin tonë të rëndoj si vjet një gati 40% të paktën humbje në fitime, po që me keqja kësaj nuk është tek viti, po problemi është ajo do reflektohet realisht në vitin pasardhës, sepse do të ndikojnë në investimet që ne do të bënim në hotelet tona, në shërbimet tona, por gjithmonë do të rrim me shpresën se do rrim me këmbën. Në fakt rrim ka nevojë edhe për një mbështetje, sepse edhe strukturat qeveritare duhet të kenë mbështetje ndaj nesh. Kam disa shembuj mjaft të mirë si bojnë vendet e rajonit, se çfarë bojnë, po nga të ftuarit në studio do shkoj edhe një moment tek zonja Xhaferin lidhur me atë qartësinë pra e masave dhe protokolleve që duhet ndiqni dhe humbjet e pritshme, humbje në kuptimin që jo pritshmëria e sezoneve normale, në raport me distancat, me numrin e njerëzve në tavolina e tjera. Pra diskutim që përmbushja e protokollit tani më është një kusht, është një detyrim, pavarësisht prekjes dhe ndikimit ekonomik që sjell edhe kjo përmbushje, sepse janë një sër masash që duhet plotësohen, si nga blerja e maskave për gjithë stafin. Resorti jon ka një kapacitet shumë të madh të stafit i cili punon, që është një kosto shtesë krahas humbjes që kemi një kosto tani më që na shfaturuar, është shtuar patjetër në përplotësimin e të gjithë masave dhe patjetër është një kosto diferencimi që do bëhen dhe distancat që do aplikohen dhe janë aplikuar si në tavolinat, si në shezlon, kemi një paksim të numrit të shezlonave, kemi një paksim të numrit të tavolinave nga masat që jemi të detyruar tashmë të përmbushim duke ruajtur veten, por edhe klientët në rast parë. Dakor, ju lutem qëndroni aty nëse keni, sepse do kthehem në studio me të ftuar, nëse keni një ndërhyrje mund ta kërkoni fjalën me patjetër. Zoti Topuzi dhe zoti Kasmi, siç edhe e përmenden, kërkojnë një mbështetje nga shteti. Çfarë duhet të bëhet konkretisht në këtë? Pyetja është kush do ta fillojë përgjigjen. Normalisht është e thonë dhe nuk ka nevojë të diskutohet, është industrie më e goditur, por nuk është vetëm kjo. Problemi është se ti si shtet e ke mbyllur turizmin dhe nuk kanë asnjë mundësi për të punuar edhe për një farë kohe. Në rast se një dyqan është hapur dhe mund të ketë rënje xhiro, turizmi vazhdon të jetë i bllokuar. Mund të japi shembull, në Rom nga 1200 hotele sot janë hapur, si mas informacionit sotëm, janë hapur vetëm 40 hotele. Pra gjithë të tjerët qëndrojnë mbyllur sepse u kushton më mirë të rinë mbyllur se sa të hapen. Dhe gjithë kjo është kosto jo thjesht për biznesin. Kjo është kosto për industrinë. Pra zinxhiri i falimentit do të vazhdojë të preki, do të shkojë deri ke bankat, të cilët kanë dhënë kredi. Nuk është thjesht një subvencion për industrinë dhe për të mbajtur këtë industri gjallë. Janë me mira, janë 93.000 punojës të kualifikuar, të cilët janë aset kombëtar, të cilët janë detyruar gjysma e tyre të jenë jashtë pune. Shteti ka dhënë $400 për këta punojës, ndërkohë që për biznesin e vogël, që është një person i pa... Për 3 muaj. Për 3 muaj është. Për të 3 muaj, vetëm... Po pra, nuk ka dhënë 1.200.000 të vjetra, $400 në total, një pag. $400 një pag, dhe ju bie 13.000 lekë të reja,
Ndërkohë që punojësit e pa specializuar që janë biznesi vogël, kanë marrë nga 26.000 lek çdo muaj, pra po marrin edhe muajin tjetër. Pra është një diskriminim në kuptimin e mirë Pak më praktike para se shkoj te zoti Kasmi. Ju jeni si përmarrës të fushën e hotelerisë. Sot nuk e di nëse ke dhomat rezervuara apo jo, si paguan stafin? Në fund të këtij muaji që jemi në qershor. Industria turistike, kryesisht hotelet, sepse e njëjta gjë është edhe në zonat turistike. Larguan nga puna, pothuajse 90% të punojësve për arsye se hotelet koston kryesore kanë deri në 36% kanë pagat e punojësve. Një hotel i cili nuk punon, nuk mund të rëndoj bilancin e tij me 36% shpenzime. Nuk është si industria e birës që me 5 veta mund të bësh 1 milion euro në javë. Dhe kjo bën që kjo industri të ketë probleme me punojësit, me pagat, pra vetë protokolli nuk të lejon që ti të punosh me kapacitete maksimale. Vetë mënyra e lëvizjes, vetë mënyra e hapjes së shteteve po krijon probleme me turizmin. Atëherë shtetet dhe rekomandimet kanë qenë në fillim, pra qenë datën 17 mars, Organizata Botërore e Turizmit në bashkëpunim Këshilli i Saj, në bashkëpunim me Këshillin e Europës, dhanë rekomandimet qarta. Është industri e cila duhet subvencionohet në mënyrë maksimale për të mbajtur punojësit në punë. Shteti bëri gabimin fatal që masi u larguan, ju pagoi rrogën e luftës. Ndërkohë që ata janë akoma të papunësuar, pra nuk dihet fati i këtij sezoni. Qershori do vazhdojë po njësoj. Ata janë akoma pa pagë. Janë në punë për pa punë. Po pjesa më e madhe nuk janë. Pra, unë kam marrë vetëm 20% të personelit. E njëjta gjë ndodh me të gjithë hotelet e tjera, sidomos hotelet e qyteteve, po dhe hotelet bregdetare, përderisa nuk kanë një ide të qartë se si do vazhdojë turizmi dhe kryesisht po vazhdohet me turizëm fundjavë. Është java e parë që do hapen përveç hoteleve, do hapen dhe po themi dhe plazhi dhe njerëzit që mund të kenë një shtëpi private dhe të kenë mundësi të pushojnë edhe të lajnë. Fundjavën e kaluar ligjërisht nuk lejohet. Nuk lejoheshe dhe përderisa ti ke bllokuar Tiranën që është 1 milion banor dhe janë gjithë ata që kanë mundësi lëvizje, praktikisht gjithë hotelet kanë qenë jashtë funksionit me përjashtim të pak hoteleve në dhërmi, të cilët shkojnë ata njerëz që kanë mundësi financiare, por kanë dhe një dokument për të lëvizur në gjithë Shqipërinë. Po nuk është ky problemi. Po të marrësh një analizë, bësh një analizë thjesht fare. Po marrim Maqedoninë se nuk është vendi i fundit që nuk ka lidhje me turizmin, pra ka një gjys liçeni, ka dhënë subvencione të jashtëzakonshme dhe ka mbështetur këtë industri duke qenë edhe pa qeveri. Ka arritur të japi nga 250 euro për çdo punojës. Pa pagën minimale? Pagë minimale, vazhdon ta jap. Ka subvencionuar sigurimet shoqërore 50% të këtyre punojësve dhe shëndetësore. Ka subvencionuar çdo lloj ndërmarrje që ka të bëjë me turizmin dhe me transportin, sepse janë dy industritë e goditura paralelisht. Me numrin e punojësve ose duke dhënë grande deri në 30% të xhiros vjetore të vitit kaluar dhe duke i kthyer këto pra nga likuiditet fillimisht që ti të marrësh veten, në rast se i kthen investime i ke falas. Për një ndërmarrje me 100 punojës deri në 90.000 euro, që është një po themi një ndihmë mjaft e madhe. Ka kthyer në voucher të gjitha blerjet, të gjitha pushimet që njerëzit kanë blerë dhe nuk i kanë konsumuar. E ka detyruar me ligj. Ka miratuar javën që kaloi 100 euro për çdo punojës që ka pagë minimale 15.000 dinar, pra $250, 100 euro voucher për ta përdorur në turizmin vendas, për ta fuqizuar turizmin vendas dhe ti mos largohet. Dhe 50 euro në restorant. Pra ka dhënë një simbas kapacitetit të një vendi, i cili ka pothuajse sa prodhimi përgjithshëm brut, sa buxheti jon, ka dhënë maksimalisht subvencione. Ndërkohë që Shqipëria është mjaftuar me këtë pagë $400. Një pagë tek. Një pagë tek, ka shtyr taksat dhe tatime, po në fundit kur një hotel nuk ka punuar, çat takse, domethënë s'është punë se ti po ma fal apo ti po më lehtëson. Po shtyr në kohë. Jo po nuk kam nuk kam të ardhura.
Dhe do vazhdoj të mos kenë të ardhur, sepse turizmi dhe industria vjen nga një goditje e tërmendje, pra që në Andorë, pothuajse ka punuar me kapacitete minimale. U detyrua të bëj shpenzime për ta rikthyer në pozicion për të pritur turistët, ndodhi dhe goditja e dytë. Ka mjaft hotele që kanë marrë paradhënien për paketet që kanë shitur. Të shkoj pak tek zoti Kasmi, nëse ke diçka për shtuar ose dua të kthehemi në fakt një bisedë interesante që bëm dje në telefon bashk, kur biseduam për emisionin Raport me Maqedoninë sërish, sepse du ta marrim si shembull. Ajo Maqedonia është për nganjëherë është për të marrë shembull, edhe Kosova, edhe Maqedonia në raport me subvencionet ndaj nga financimet e shtetit ndaj tur operatoreve. Mund më rithoni edhe një herë? Po kjo është nuk është risi që ka lidhje me situatën. Kjo është politik mbështetëse që qeveria maqedonse ka 10 vjet që e bën. E ka filluar fiks para 9 ose 10 vjetësh. Për çdo turist që tur operatorët maqedonës sillen në Maqedoni dhe flejnë minimumi 2 net, ato marrin 35 euro subvencion. Në qoftë se ky turist fle minimumi 3 net dhe grupi vjen me avion në Maqedoni dhe largohet prapë nga Maqedonia, atëherë ai merr maksimumin e subvencionit për person 65 euro. Kjo është edhe për shkak se kur vjen me avion janë shumë vende pune që ushqehen, është edhe transporti, sepse ai që vjen grupi që vjen me avion në Shkup për shembull do lëvizi me transportin vendas dhe prandaj merr maksimumin e subvencionit. Është drejta e tur operatorit, pastaj që këtë subvencion ta ndaj me partnerin e huaj apo ta mbaj për vete në një partner tur operator tjetër. Po. Këtë kemi përfituar edhe ne me qeveria maqedonse, me kërkesën tonë. Po ishte interesant fakti sa shpejt ju kthyn përgjigje dhe u miratuan fakt, sepse në çështje burokracive herëherë nuk ekziston atje. Jo, ajo është më të vërtet për t'u marrë si shembull edhe për t'u përshëndetur. Ne i kërkuam me telefon një takim ministrit të ekonomisë në atë kohë, para 8 vjetësh, për të diskutuar këtë çështje që ne si tur operator, kur sjellim turistët tanë në Maqedoni dhe flejnë atje, ta përfitonim edhe ne këtë subvencion. Takimin e u la 2 ditë më vonë në Shkup, pra edhe takimi u la shumë shpejt prej ministrit dhe kërkesës tonë që ai e miratoi pa asnjë lloj si thosh rezerve, na kërkoi që t'ia dërgonim me shkrim në kohë rekord, sepse mbledhja e qeverisë ishte mas 3 ditësh. Dhe ai na tha, po ne sot me shkrim, unë paraqes në mbledhjen e qeverisë. Dhe ishte ditë e premte, mas dite na njoftoi që u miratua nga qeveria maqedonse që edhe tur operatorët shqiptar të subvencionohen nëse sjellin turistë në Maqedoni. Që i çoni aty dhe i ktheni po prej aty pastaj. Jo, atëherë minimumi duhet flejnë, turistët duhet flejnë minimumi 2 net. Por nuk janë të pakt. Pra, unë po ju them që në bashkinë e Ohrit, tur operatorët shqiptar çojnë absolutisht 90% të turistëve gjerman që vizitojnë atë rajon. Pra, të gjithë vinë nga tur operatorët shqiptar, jo nga tur operatorët maqedonës. 90% e turistëve gjerman janë të sjell në Maqedoni nga neve. Kështu që ne na ka ftuar edhe kryetari i Bashkisë së Ohrit, na ka ftuar tur operator shqiptar, kishte marrë informacion se cilët janë ata që sjellin turistë gjerman në Ohr dhe na ftoi një fundjavë. Ishim të ftuarit aty për një bisedë pune edhe për t'u argëtuar. Atëherë të kthehemi tek situata jonë dhe çfarë do të kërkoni të dy palët në fakt nga shteti në këtë situatë. Çfarë do të bënte më mirë shteti për ju? Për industrinë e turizmit. Më fal Zaku që të vazhdoj. Atëherë, ne vërtet jemi në një situatë që nuk e ka përjetuar e gjithë bota prej shumë vitesh. Dhe normalisht eksperienca mungon, por janë shumë modele që nga qeveritë e rajonit, që edhe Zaku i citoi, por edhe në Europë ka modele të gatshme se si është mbështetur dhe si po mbështetet sektori i turizmit. Unë po ju jap një çelësin për një model. Në Shqipëri është mësuar tash, është bërë edukat që merret një vendim nga ata që kanë të drejtë marrin vendime dhe neve marrim vesh nëpërmjet mediave apo ku diun apo Facebookut. Po.
Praktika në vendet e tjera të zhvilluara është komplet ndryshe. Caktohet njëherë sepse ne themi shpesh herë që qeveria jonë nuk i ka mundësitë për të mbështetur ashtu siç mbështet Gjermania sektorin e turizmit apo edhe Anglia apo etj. Atëherë, qeveria duhet përcaktojë sa e ka buxhetin që mund ta vënë në dispozicion të mbështetjes së turizmit. Është 50 milionë euro. Ajo bie dakord vetë duke ditur gjendjen e buxhetit dhe thuhet që ne kemi mundësi pas forcime ndaja ta mbështesim 50 milionë euro. Pastaj fillon diskutimi me specialistët duke marrë edhe sigurisht edhe mendimin e specialistëve të fushës që janë tur operatorët vetë dhe pastaj shikohet se si mund të shpërndahet dhe si mund të jetë në eficiencë maksimale kjo ndihmë. Atëherë bëhet më e mira, por jo duke nxjerrë një paketë, duke e korrigjuar 3-4 herë derisa të bëhet vendim Këshilli i Ministrash, duke ndryshuar përqindjen e kredis, duke këto janë tregues të veprimeve të pastudiuara mirë ose të veprimeve që ndërmerren nga njerëz, nga një ekip i paplotësuar me specialist ose me grupet e interesit. Të tilla vendime që kanë të bëjnë direkt me suksesin e vazhdimësisë së kësaj fushe të turizmit, mendoj se duhet të studiohen shumë më mirë, mendoj se duhet thithet me të vërtet nga të gjithë aktorët mendimi që të bëhet më e mira me ato fonde që ne kemi. Mua kjo më mungon mënyra se si fillohet të mendohet për ndihmën. Pastaj, sigurisht edhe ndihma nuk do të jetë aq eficiente. Zoti Topuzi, jemi në ato limitet e fundit. Unë mund të them dhe jam plotësisht dakord dhe këto e kemi diskutuar sepse ne jemi mbledhur bashkë dhe bashkë kemi dërguar kërkesat. Problemi është që ekspertët e çdo fushe duhet të jenë pjesë të vendimmarrjes. Dhe nuk është vetëm çështja për t'i thënë, por duhet dhe diskutuar me detaje. Mund të sjell shembullin e Greqisë e cila për shpëtuar industrinë turistike si vjet, hoqi TVSH-n e zeroi fare për hotelet dhe çoi 50% për restorantet dhe baret me përjashtim të pijeve alkolike për ta ndihmuar sepse e kupton që industria turistike nuk do fitoj, po të paktën të mbijetojë. Të jetë në minimum falimenti dhe ne vetëm këtë këshill do japim qeverisë që mos kujtohet momentet e fundit se po djeg etapat dhe kur të kujtohet qeveria për ta ndihmuar nuk do të ketë mbetur se çfarë të shpëtojë. Dhe kjo do marrë me vete të gjithë zinxhirin, do shkojë deri ke bankat, të cilat vërtet tani janë pozitë shumë komode, por shumë shpejt do përfundojnë në pozicione më të vështira se sa vetë bizneset. Dhe jam me atë që duhet urgjentisht të marrë vendime të paktën të zbatoj rekomandimet e Këshillit të Evropës dhe Këshillit të Organizatës Botërore të Turizmit. Asgjë më tepër. Regjia të më çojë edhe një herë në Golem dhe në Dhërmi tek zonja Xhaferi dhe zoti Prendi për ta mbyllur me ju me diçka të fundit, ose kërkesë, ose ankesë, ose dëshirë apo lutje. Zonja Xhaferi me ju. Ne kemi vetëm një dëshirë që të gjithë shqiptarët preferojnë turizmin vendas, nuk e di pse na preferojnë të gjithë fqinjes dhe ne nuk preferojnë veten. Kështu që i bëj thirrje të gjithë fushoni në Shqipëri, ta ringrim së bashku këtë krizë të cilën na ka prekur të gjithëve. Shumë me sjellshme, më shumë se ç'duhet ndoshta me qeverinë. Ju zoti Prendi? Unë kisha një kërkesë qoftë për Ministrinë për Përkatësit të Turizmit, po edhe për qeverisjen vendore, bashkinë që duke parë situatën në cilën ndodhem, të shohim problemin e taksave nëse ekziston mundësia e uljes së tyre para mos jetë referencë viteve të kaluara, por edhe ata të përshtaten situatës ndaj nesh. Unë ju falenderoj zoti Prendi edhe ju zonja Xhaferi që u bët pjesë e alert për natën e sotme dhe ju uroj suksese në këtë sezon turistik. Gjithashtu falenderoj zotin Zak Topuzi dhe zotin Recep Kasm që u bën pjesë e programit sotëm. Ky është fundi i alert bashkë do shihemi të mërkuar në ardhshme. Deri atëherë mirupafshim.